Ismail Qemal Bey Vlora, i cili vdiq pra dhe arme, vdiq në rrethana dyshimta në 24 janar 1990 në një hotel në Perugia të Italisë. 2. Dom Nikol Kaçorri, vdiq i mërguar në Vjenë. Historiografia komuniste i kushtoi vetëm 27 rreshta veprës tij. Eshtrat e tij u sollën stop. Eshtrat me karrocë. Eshtrat e tij u sollën, si u sollën? U sollën me karrocë në u sollën në vitin 1912. Haxhi Vebi Dibra, i cili ka vdekur në 1937 në një vdekje natyrale, ishte një prej atyre që nuk psoi pasoja nga përfshirja në politik. Jorgji Karbunara ose Babdut Karbunara ndroi jetën 17 dhjetor në moshën 75 vjeçare dhe ai duket nga kushtet normale. Elmas Boçi, delegati Gjirokastrës normale, dy vite të fundit në lëngim të plot Jorgji Karbunara sepse u dhunua është tërhequr zvarr në qytet nga forcat antiqamiliste. Është tërhequr zvarr. Dy vite të fundit ka lënguar para se sa të jepte shpirt. Thuajse i paralizuar. Elmas Boçi, delegati Gjirokastrës Kuvendit të Pavarësisë dhe ky vdekje natyrale. Qazim Kokoshi, i sapo kthyer nga një kamp nazist, u arrestua nga komunistët dhe vdiq nga torturat në tutsinë e Vlorës në vitin 1945. Jani Minga, vdiq në vitin 1947 pas humbjes në një aksident çuditshëm të djalit dyt, pasi kishte humbur djalin e parë në një kamp përqendrimi nazist. Recep Mitrovica, vdiq në ekzil 21 maj 1967, iku nga Shqipëria më njëherë pas ardhjes pushtet komunistëve, figuronte i kryeministër kore gjermane. Figuronte në listën e kriminalëve të luftës të shtetit shqiptar. Dimitër Tutulani ka vdekur në 1937 në vdekje natyrale. Është babai Margarita Tutulani. Është i babai Margarita dhe Krista Tutulani. Abbas Dilaver Çelkupa ka vdekur në Durrës vitin 1926. Shefqet Dai u arrestua nga komunistët dhe vdiq në Burg në vitin 1946. Xhelal Koprëncka u vra pabesisht në vitin 1990 në një pritë në një ngjarje ndet pasbardhur. Djali i tij u pushkatua nga komunistët në vitin 1900. Jo, s'është djali, jo. Është nipi. Hajreddin Cakrani, vdiq nga i vdekje natyrale në vitin 1940. Ilias Brioni, vdiq në vitin 1932 në Paris, u varros me nderime në Tiranë në vitin 1968, i nxorën eshtrat nga barri dhe ja hodhën lum. Një nga së bashku një ngjarje i njëjtë me atë